Zbardhën detaje të reja nga Prokuroria e Tiranës lidhur me skemat e pastrimit të parave të zbuluar disa ditë më parë pas sekuestrimit të 1.5 milion eurove të shtetasit italian Stefano Lorenzi. 41 vjeçari kishte regjistruar më 7 prill të 2017 një kompani fiktive në kryeqytet me emrin Sunflower Company me adresë në rrugën Kajo Karafili. Më pas nisi skema pastrimit të parave nga e cila profitoi 2.8 milion euro pas disa transfertave në 2 muaj nga kompania Volk Partners Bau me qendër në Prag të Çekisë. Kjo e fundit administrohej nga Stefano Lorenzi, i cili tashmë është në hetim edhe nga drejtësia italiane për mashtrim me taksat në Bergamo në shumën e 8 milion eurove. Këtë fakt e pohoi policia shqiptare në njoftimin e saj për mediat, ku shpreh se 41 vjeçari akuzohet në shtetin fqinj për deklarata mashtruese dhe krime në fushën e tatimeve. Nga hetimet e prokurorisë u provua se fillimisht 1.5 milion euro ishin transferuar nga Hong Kongu drejt Italisë, kurse në vendin tonë kishin bërritur nëpërmjet një banke malteze. Sipas organit të akuzës, vlerat monetare argumentoheshin si një pagesë borxhi nga Lorenzi ndaj kompanisë Sunflower. Ndërkaq, prokuroria e Bergamos ka marrë një mas parandaluese për sekuestrimin e pasurisë të italianit në 15 llogari bankare. I njëjti veprim është kryer edhe nga prokuroria shqiptare, duke kërkuar sekuestrimin e pasurisë së Stefano Lorenzit në vlerën e 1.5 milion euro, kërkesë e cila u pranua nga gjykata deri në përfundim të hetimeve.